Tani do ta krijojmë shndërruesin apo konvertuesin e temperaturave me aplikacion të tipit Windows Forms. Për këtë qëllim e krijojmë një projekt të ri. File, New Project. Prap, keni kujdes ta mbajmë gjuhën Visual C Sharp. Ndërsa llojin e projektit e zgjedhim Windows Forms Application. Pra, është projekt për me kryu aplikacion me interfejs apo ndërfaqet përdorusit me format të Windowsit. Po ja lëmë emrin shndërruesi, ose konvertuesi. Ta Gjuha Studio është të e kryu projektin, pra e kryon solucionin dhe e kryon projektin brenda ti. Këtë projekt dhe këtë solucion e mbyllë në ndërko dhe e qelë solucionin tjetër. Pra, në të njëjtën kohë nuk mundet dy solucione me qenë qelë, por një solucion mundet me pasë disa projekte njëkohësisht. Pra dhe këtu kryohet një farë shabloni fillestar, me që ras kryohet një form, e zbrazet me emrin form në, pra kjo është ajo, kjo është në Solution Explorer. Shohi majtas toolboxin, apo qantën e vegljave, që përmban plët kontrolat gatshme për mi vendos në form. Pastaj data sources, që përdoret për t'i konfiguruar burimet e shënimeve, si për shembull burimet nga bazat e shënimeve. Djathtas është Solution Explorer, që tregon solucionin dhe projektet e tij. Në këtë rast është një projekt me emrin e njëjtë sikurse solucioni. Pra kjo është marrëveshje automatike që e ka Visual Studio. Dhe projekti ka fajlat dhe resurset e ti. Properties, edhe këto, sigur se në console applications, i tregon vetit e disponushme të objektit që është i zgjedhur aktualisht, dërsa dritarja output i tregon gabimet apo detalje tjera kur kompajlohet programi.